Greqia po përballet edhe këtë vit me zjarre të fuqishme që kërcënojnë qytetet të tëra, katër ishujt e saj më të populluar. Kreta, Korfuzi, Rodosi, Qefalonia janë përfshirë sot nga flakët, duke shkrumbuar pyje disa shtëpi të banuara. Me qindra familje kanë braktisur shtëpit nga frika, ndërsa autoritetet kanë ndihmuar në evakuimin e zonave të konsideruara në rrezik. Rreth 60 zjarfikës dhe avionja në gatishmëri në ishullin e Rodosit, por deri më tani nuk kanë mundur të ndërhyjnë për të lokalizuar mbi 100 vatra zjarri. Fillimisht në këtë ishull, flakët shpërthyen në Agios Isidoros për shkak të neglizhencës së një të moshuar i cili më pas u arrestua. Situata është e rëndë edhe në Korfuzin e afërt, po kështu flakët po përpin pyje banesa dhe në Kretë e Qefaloni, po për fat të mirë pa shkaktuar viktima. Ndërsa në Krioner, të gjithë banorët kanë braktisur shtëpitë e tyre deri në përmirësim të gjendjes, që prej një viti zjarret janë kthyer në një problem të vërtet shqetësues për Greqinë, çka shihet edhe si shkak i uljes së numrit të turistëve.